Një mëkatar i cili, një mëkat i cili më dërgoj thot në pendim. E ka bërë një gjuna dhe një haram, e ky mëkati dhe harami ka qenë shkak dhe sebeb që ky është penduar, subhanallah. Edhe kjo është e vërtet. Njëni selefit ka thonë, njëni selefit, dhe tërë eshëm ka thonë, shejtoni thot, ndonjerë thot shejtoni, e fusë njeri ju në gjuna, e shti me bërë gjuna, atë që me shti me bërë gjuna, sa që ky njeri duke bërë gjuna, fillon, mu pendu, mjërë keqardje, i kallët zemra, penduat, as i pendimi sa që thot shejtoni, ah, mos ta kisha fut në gjuna njeri ju. Subhanallah. Kjo ndohë. Një njeri devoqëm, njerë është pyt me të regu dhe një njëri transition njëtën e vetë. Ku, pre ati momenti që ka ndohë, rasti këti personi, thot, unë jam këthi islamit, kështu, praktikisht. Par pare kam qenë, ama vetëm se, formalisht, me imbar. Mi po si praktik, nuk kam qenë, thot. Qka ka ndohë? Thot, kur kam qenë i ri, thot, asë njerë nuk kam ezitu me bëtë gjunaje. Kur më ka arë shansën dhe për harame, se kam falë. Gjdo të gjunaje kam bërë. Shem ka arë për dore une, vetëm se kam bërë. Pas një ditë e thot, e pas një grua të bukur e cila, kaloj pranë meje, edhe une, jabonja me shenë, mi jabon me dise, po du të afrojmë të këti. Mirë po, aja vazhdoj thot, edhe kishte një, qere, pamje, të trishtushe. Edhe une, ju afrova la më afor, deri sa i thash, mos e frikësofë. Une nuk të lëndoj të je, nuk baj kur që të keqe. Edhe, ajo më afrua, edhe qka, alo ma shumë e frikësume. Une përja baj me di se, nuk kam të lëndu asë. Mirë pa jo, alo ma shumë ju ketsu situata. Filloj jo, mu dridhë, për para meje, sikur që dridhen ato fletat e degës kur finë dhe një ere madhe ashtu, dridhe të fort edhe thash qëtë pas ka ndullë ty e moj më të regatë në gjarën tone aja më tha pasha Allah o ti vlajim thë kur më parë, para këse dite nuk je kam afruar trupin tim askujt askujt për para për para këse dite që sot po të afroj ty e thot mirë po, zori dhe nevoje e madhe a jam ka shty me arë në këtë nivel të ullët. Thot, i kam tre vajza, të cëtë nuk kam ngranë kafshat buke që tre ditë. Keqarën dhe tyre, thot, më ka sirë me bo këtë gjesë dhe këtë vest të keqe. Thot, këtë djali, për herë të parë një të ndime, kam dikë si keqarën. Se për parës kam një, s'kam pas kur farameti, e kam vjerë, e kam bozina, kam manipulu, kam rejtë, s'itë s'kam pas kur farameti, a më ja kur da Allah Gjereshanu, me fut dritë dhe nur në zemrën e rubit vetë, i ndohë edhe kryonë si sebebe. Thot, kjo ka qenë e rapare që më karë, keqarë dhe pishman, thot. Njëra saj, thot, më prejki dhe më nuk më shkojnë ndërmen, thot, ta shfrytëzoj këtë gruje. Pas e ma të regoj, thot, se ku jeton te, edhe unë e mora disa pare, thot, edhe roba dhe ushim, për me shku të shpia e kësaj grujës. Edhe shkova, jela shkrejt, kur u ktheva në shtëpin time, i tregova nanas time, se që ka ndohë. Nana ime, e dinte se une, e kam pos një libër në të cilën, i shednoj të gjithë pun të këqia. Dhe, kështu më tha, o birjen, thot, ti një njëri që kur nuk i bon një të ndonë dhe në vej për të mirë, thot. A punë këqia të liga, ki bo për heso. Bile, shfletoj librën, fletorën që ki bo në punë të këqia, ki me pasë s'kilo vend të zbrast, thot. Sot, thot, shko të aja fletora, e vej për të mirë që nuk është e musht, shkruje, thot, që ki bon një punë të mirë. Unë grita, thot, shkovat e libri, e apa, e gjitha se të gjithë faqet e ti, se fletorës ishin zbrast, thot, me priashtim të një faqës në të cilin shkruan ke një resht e patashut një ajet ajeti thot kuran inë lë hasenati ju dhib në sejjat dio njëri se pun të mira i fshin pun të këqia thot edhe e shkruaj ta ti se e kam bo zot një vej për përri të allot edhe të regonat gjarën dhe shkruan thot edhe për ati momenti thot une i kam grit duart ka qidhe dhe kam thon o zot pa shpuqin të ande po është lartë më dhërinë të anë, më kur nuk do të bëjmë më katët gjunaje, po ta besën
edhe marrëveshjen. Edhe kjo ngjarje është regjistruar në librin Ndodhite të penduarve. Këshere, kur një mësu shpresa, sa do që ki pa punë dëkëqia dhe punë të mira, gjithë mund të kishë një mëta, shpresa në Allah, ti ishë optimist, gjithë mund nëse ki këta, ama normal, jo optimist i thotë, po i gjadha, i gjadhërum, dijet se me emartë Allahut, Allahut i falë dhe gjunat, më të nga që i ki pa në të kaluarën.